Qeveria Berisha pas zgjedhjeve pikërisht në muajin qershor dhe korrik ka marrë vendimin për të dhuruar raportin e jahteve në Porto Palermo klientelës së tij, pas një shpërblim për ta përdorur këtë perlë të bregdetit shqiptar për nevoja turistike të njerëzve të afërt të pushtetit. Pikërisht për këtë arsye qeveria Rama mori dje një sërvendimesh, përmes të cilave është anuluar dhënia në përdorim dhe dhurimi pa shpërblim nga Ministria e Mbrojtjes te mjedisi i tunelit të Nëndecëve dhe te truallit funksional të tij pjesë pronës 959 me emërtim ish Brigada e Nëndecëve Porto Palermo Himar për ta përdorur për ngritjen e muzeut Panorama e Luftës së Ftohtë, si dhe është shfuqizuar vendimi i qeverisë për përcaktimin e autoritetit kontraktues për dhënien me koncesion të ndërtimit dhe shfrytëzimit të portit të jahteve në Porto Palermo Himar dhe miratimin e bonusit në procedurë për zgjedhje konkurruese që jepet subjekti Studio AMZ. Vendimet e djeshme me numër 15-16 shoqërohen dhe me shpjegimet përkatëse nga ana e qeverisë Rama. Kështu sa i takon shfuqizimit të vendimit për dhënien me koncesion të tunelit të Nëndecëve, qeveria e ka argumentuar se qeveria Berisha u dha këtë perlë të turizmit shqiptar në bregdet njerëzve të afërt të pushtetit. Rama kishte premtuar anulimin e këtij vendimi, premtim që realizoi dje thuhet në vendim. Ndërsa për vendimin numër 16 për dhënien me koncesion të portit të jahteve po në Porto Palermo, kabineti qeveritar ka deklaruar se shfuqizimi i vendimit u bë pasi porti i jahteve në këtë zonë u ishte dhënë kompanive afër pushtetit për t'i përdorur në koncesion në funksion të turizmit. Rama sërish premtoi anulimin dhe analizoi në mbrëmjen e së hënës. Qeveria në mbledhjen e kësaj fillimjave ka anuluar koncesionet e 6 hidrocentraleve, sipas premtimit para zgjedhjeve, anulimin e faljes së pyjeve të guroreve në Kruj, vendim për bordin e erës, ndërkohë që janë plot 32 vendime të Berishës që janë anuluar, shfuqizuar dhe revokuar nga qeveria ditën e hënë, duke ndërhyrë për të zhdukur një remir shërbimin ndaj klientelëve të qeverisë.